Shpresoj të jeni dhe ju gati në këtë hapësirë gatimi. Mirëmëngjes Katerina. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes të gjithë të dashura Mikesha. Ju uroj këtu, ju ftoj, domethënë këtu në këndin e gatimit dhe sigurisht ju uroj një ditë bukur. Fillojmë me një herë me receta që neve kemi përzgjedhur për sot. Kemi shumë receta, kështu që do t'i futemi punës. Tre gatime, një do të jetë makarona me salcë thjerrze. Siç bëjmë makarona me mish të grirë, nuk do t'i bëjmë me mish të grirë sot, por do t'i bëjmë me thjerrza. Proteinin pra do ta marrim nga thjerrzat. Kështu që përveç se kësaj, do të kemi dhe dy receta të tjera. Një që do të jetë shumë e kënaqshme për fëmijët, që do të jenë petulla ose pite, të cilat do t'i bëni, do t'i shoqëroni me, si thua, me produkte të ndryshme, që gjithmonë kanë nga një sekret të veçantë, të zbulojmë pas pak. Edhe një gatim tradicional, do t'a lë pak më vonë për të treguar se çfarë. Na prisni këtu dhe fillojmë me njëherë për të përgatitur recetën e parë me thjerrzat. Që do të fillojmë për e gatitur salcën dhe do me thënë kjo lloj gatimi do një rreth 20 minut, 15-20 minuta për të bërë gati, kështu që është një gatimi shpejt për të kaluar vaktin e drekës, por shëndetshëm. Dhe si fillojt dhe për të pregatitur, sigurisht që do të na duhen thjerrza, do na duhen makarona, neve kemi makarona këtu të ndryshme, mund të përdorni spageti, ose makarona tubë, drecët, pra një lloj makaroni që juve mund t'i keni në shtëpia tuaja, dhe çfarë do t'ju pëlqejë juve më shumë për të shoqëruar këtë salcën me thjerrza. Fillojmë atëherë që tregojmë se si do të bëhet, dhe të arrim përfundimin për ta treguar të përfunduar dhe të servirur gatimin ton. Fillojmë në fillim fare me vaj ulliri. Pra do të hedh vajin e ullirit dhe do të filloj që të shtoj këtu qepën dhe sigurisht edhe hudrat. Pra qep, një qep të madhe ose dy mesatare. Mbas qepës do të shtojmë edhe një dy thelpi hudhër. Të cilën këtë do ta kemi të grirë. E hedhim edhe hudrën. Do të shtojmë tani kryp. Ashtu si shtemi gjithmonë, e hedhim krypën që të na zbutet dhe të na shijohet të qepa. Bëjmë kujdes për punën e krypës, se faktikisht këtu për të përgatitur këtë recetë, për të përgatitur këtë salcë, do të përdor edhe një lugë koncentrat nga kjo koncentrat perimesh për t'i dhënë një ekstra shije dhe për t'na e bërë edhe të shishme gatimin tonë. Kështu që basi kemi hedhur tani qepën, hudrën, këtu kemi karotat të cilat i kemi të grira hollë, që na i bën akoma edhe më të shishme të salcën tonë, dhe përveç se shijes marim dhe ato vlerat ushqimore, vitaminat, përveç se proteinës që kemi thjerrzat të cilat zvëndsojnë proteinën e mishit, por jo vetëm protein, heku, vitamin, pra thjerrza është një produkt shumë i shëndetshëm dhe prandaj dhe unë këtu her pasere do të cilë gatime të ndryshme me thjerrza. Kemi nevoj t'i shijojmë, kemi nevoj t'i konsumojmë dhe përveç se janë të shëndetshme, janë edhe ekonomike. Kështu që është mirë që një herë me dy herë në javë, jo vetëm thjerrza, por të gjitha vegetarore, do të thonë ato që hynë në familjen e legumeve. Kemi si edhe fasule, speca të prera dhe këto në kubik të vegjël. Dhe speca çfarë mund t'ju ndodhen, që nga speci kuq, të verdh, jeshil, çfarë mund t'ju ndodhet juve në shtëpia tuaja, nuk është e thënë se me një apo një tjetër spec nuk bëhet. Po. I lëm tani të qetësohen, të lëshojnë atë. Ke i spërkatur pak me kryp, besoj, dhe po i kam spërkatur me kryp, duhet të themi këtu për këto erzat janë rigon, rozmarin edhe gjethe dafin. Dafin pra janë këto që i shkojnë shumë, të treja këto erza, nëse nuk keni rozmarin, po sigurisht neve këtu në Shqipëri janë të treja këto erzat, janë të cilat në këtë familje nuk ndodhen. Është e vërtet. Është shumë kollaj dhe për t'i gjetur, po i përdorin anvizat, kam përshtypje. Paktën janë tradicionale, janë erzat tona tradicionale. Nuk do tentoj këtu për të, jo se nuk i shkon kurkumi, dhe këtu mund të shkojmë turmerik kurkuma, por e sjell më tradicionale. Kemi zgjedhur ta lëm tek tradicionale recetën tonë, duke e sajuar pastaj dhe duke e bashkuar dhe me makaronat. Kjo është vetëm salca e makaronave, me protein nga thjerrzat. Shkëputemi për publicitet.
Ja ku erdhëm në këto minuta të fundit të pjesës së parë, do të përfundojmë recetën e thjerzave me makarona. Do të përfundojmë salcën dhe do të vendosim makaronat për të zier. Atëre, pasi është bërë, do me thënë me qep, me karot, me hudhër, me speca, hedhim këtu thjerzat, të cilat thjerzat, që në momentin e parë që fillojmë për të pregatitur gatimin, do nuk i zjem, po thjesht i vendosim në ujë. I shplajmë dhe vendosim në ujë të qëndrojnë. Për 2 orë të pastë. Madje, jo, nuk ka nevojë. Thjesht të mos e. Jo, 10 minutë në ujë nuk ka nevojë që të as të zihen dhe as të ashtu. Thjesht 10 minutë në ujë të vakët dhe i kemi gati tani këtu. Për t'i hedhur dhe më brapa tani fillojmë dhe shtojmë këto erëzat, që thamë me rozmarin, edhe gjethe dafin. Hedhim dhe erëzat, do të shtojmë edhe një lukë koncentrat, po, dhe tu kam ujin e makaronave, do të shtoj edhe, si të thuash, një filxhan e gjysëm ujë, pra 3 garushde është mjaftueshëm. Këtë zgjidhim nga makarona? Do të hedhim të koncentratin tani këtu, do të ulim temperaturën e sobës në një temperaturë mesatare dhe do t'i lëm që të bëhen gati. Nuk bonon një 15 minutësh dhe do t'i jetë gati. Kemi disa lloje makaronash me miell orizi, pra makarona me brumin që bëhet nga mielli i orizi dhe makaronat e tjera që bëhet nga bizelet. Si që shikni kam këtu, Felicia, një firmë e cila një kompani organike, gjithmonë mendon për edhe për personat cilët vuajnë nga diabeti, kujdeset për të prodhuar makarona pa gluten. Kjo është më e rëndësishme, makarona pa gluten. Me bizele apo me oriz, Katerina, shkon më shumë? Të receta jonë, që të zgjedhim? Me të dyja shkon, të dyja ka një kohë relativisht të shkurt të zgjerje. Faktikisht, kush e shkoa më shkurt, mendova që t'i bëjmë e këto me tubo, sepse duaj që dhe salca për punë e formës me hynë në përëndësi. Integrale, me miell integral. Kështu që po përdor këto, dhe këtu kemi vendosur një tenxhere me ujë, do të hedhim kryp, dhe do të hedhim edhe pak vaj, që mos të në gjithme që nëse do t'i kemi, sepse këto do t'jen të zjera dhe nuk asë do të shtojmë asin gjithjetër. Po, pasta që ka marë Katerina, pra që ka zgjedhur, është me miell orizi integral. Pra janë shumë të veçanta këto makarona, kështu që ne jo vetëm që ushqejmë dhe konsumojmë pastat që i duam, por mbi të gjitha, marim vlerat të tjera ushqimore. Janë disa mënyra që mund të përgatitet kjo recet, sot e kemi se në tjerëza. Vendosin kapakun në fillim fare sa të filloj që të marrë valë, pas ta i heqim kapakun se e dim gjithmon që makaronat në derde. Në momentin që do të zinë makaronat që i duhet një 7-8 minutë, ne do të jemi rikëthyër pas kësaj shkëputje të radhës për t'i servirur apo jo? Do t'i servirim ato dhe do t'i fillim e recetën e radhës që do t'jetë pite të cila do t'jetë të mbushura me mbushjet të ndryshme, me shijet të ndryshme. Me shijet të ndryshme, për të gjithë familjen, pas pak. Jemi sërish në kuzhinën tonë, ju përshëndesim edhe njëherë dhe ju prezentoj me një recetë tradicionale. Dhe filloj me një recetë tradicionale, oshmar korqe është kjo, bëhet me miell misri, me djath, me gjart, me qumësht e bënin dhe e bënë në zonën e korqës. Faktikisht, nësot të asil me panë kuzhinë, sigurisht që do të kemi miellin, me djathin, por do të përdor në vënd të qumëshit, do të përdor pana, që do të kemi 3 filxhan miell misri, 2 filxhan pana, pas të guzhine më fali, edhe 2 filxhan e gjysëm uj. Pra zvëndsohet qumëshit me pana. Pana është diçka e kondensuar më tepë, dhe me thënë si puna e qumëshit, të cilje ka mbajtë e ndyre, gjalp, kështu që zvëndsojmë gjalpin me panën dhe qumëshin me panën dhe uj. Pra bëhet kjo përpjestim i panës dhe ujit bashkë, kjena kryet një qumësht. Dhe do të kemi dhe vaj ulliri, 2-3 lukë, me që se do të kemi pana, do të kemi më pak sasin e ndyrës. Fillëm dhe e pregatisim, është një gatim që konsumohet kështu si qështë, por do tjetë edhe një shoqërus për të shoqëruar një mish me lëngë. Mish me lëngë, mish me salcë, e shoqëruar me këtë loj recetën. Oshmari, oshmari që gatuan një gjyshet, dikur. Bëhet sikur, do me thënë, e bëjmë
me orizin, e zvotsojmë do me thënë, shoqërojmë mishin e lëngut me oriz, ose edhe me makaronat. Këtu do të kemi këtë, fillojmë në fillim fare, sepse duhet të vëjmë vaj në ulliri, dhe si bëhet vaj ulliri, dhe djathi në fillim fare. Duam që djathi të marri një shije tek vaj i ulliri. Pra, hedhim vaj ulliri, do të hedhim edhe djathin sa të marri pak temperatur, djathin të cilin e kemi të coptuar. Hedhim djathin, e përzien këtë na marë pak shije djathin e vaj, dhe më mbrapa këtu, do të shtojmë pan, do të shtojmë edhe ujin, dhe më si të marim një valë këto, ujë ngrotë, apo jo? Pa ujë të ngrotë. Pra pasi është bërë një kavërdisje lehtë e djathit për të aromatizuar djathit, do me thëmë të nxjera të shijen e vetë që ka, shtojmë ujin dhe më brapa shtojmë edhe pan. Për masat që unë kam, do të hedhë një filxhan pana. Hedhëm dhe një filxhan. Duke e të razuar. E përzijem, sa të filloj që të marrë varë, do të fillojmë që të shtojmë mielin në mënyrë graduale, duke e përzirë, dhe do tjetë gati sa i që të jetë duke u shkëputur nga tengjeria. Atere do të shikojmë se do të në bëhet gati. Pra, e lëm edhe pak sa të në marrë varë. Pra, me miel, misri 3 filxhan, 2 filxhan pana, 2 gjysëm mujë, 150 gram djath dhe vaj ulliri 2-3 lugë gjelën dhe sigurisht kripë për të reguluar shijen. Këto janë përbërësit? Këto janë përbërësit dhe ndërkohë po hedhim një sy këto edhe nga gatimet tona. Thjerëzat janë në momentet e fundit për të bërë gati. Makaronat na janë bërë gati sepse s'duan kohë zgjatje shumë. I kam kulluar dhe i kam lënë kështu në si që i kemi zirë thjesht, i kemi kulluar dhe i kemi gati. Ndërkohë do t'i lëmë dhe pak për të na bërë gati thjerëzat. Shikojmë këtu tek pjesa e oshmarit, duke e të razuar dhe duke u trashur akuma më tepër të një. Fillojmë dhe hedhim mielin në mënyrë graduale dhe kjo bëhet me qëllim që mos na bëj kokriza, prandaj dhe hidhet në mënyrë graduale për të tretur mielin në brëndësi dhe mos na kryoj kokriza. E hedhim dhe fillojmë e të razojmë sa ai të na zihet plotësisht, na bëhet një masë e ngurtë, si një qullë i plot, por nga bëhet shumë i shishëm për vetë faktit të vaj të ulliri që kemi filluar në fillim fare që kemi hedhur, të djathit, të panës guzhine që neve kemi përdoru, por thash që edhe më tradicionale është me qumësht, me gjalpë që e bënin dikur nëna dhe gjyshet korçare, dhe igua dedikoj këtë ushqim atyre, sepse vërtet është një ushqim i shëndetshëm. Sigurisht që ato nuk e bonin me, nuk e përgatisnin me pana, por tani ka mënyra më të shpejta dhe më të thjeshta. Ndodhë që marim pana, zakonisht ne e përdorim pana për makarona, për spageti dhe për gatimet për sufletë ndryshme dhe kështu. Dhe ndodhë se nëse e marim një pako të tilë, e shfrytëzojmë duke e bërë edhe një gatim në këta mënyrë, këshu që një pak më me madhe për disa gatime. Ja, ajo që thash, që përpunohet sa të filloj të shmanget nga anët e tengjeres. Dhe kjo bëhet në qëllim që të zihet mieli dhe mos të vijera. Ta shmangim pak, të në ndimë. Ta ulim pak temperaturën, mos ka tepër? Jo, e është në regull, Niki, e do pak të temperaturën e lartë, pa mërësisht e unë. Ta të razoj? Ja, jo, në regu, falim derit. Ja, përfundoj edhe pak, që të na zije dhe tham që është gati. Dhe i sa të mos birë nga luga, më duke të është kjo faza. Ja, bëjt si një loj halve. Po. Edhe pak, dhe do të kemi gati të përfunduar këtë gatim tradicional, që është shumë i shishëm edhe i shëndetshëm, adje.
Dhe besoj se vazhdon të gatuhet nga zonjat e Korçës, kanë traditë të vjetër dhe kanë trashëguar këtë mënyrë gatimi. Dhe mund të them që këtë lloj gatimi e pëlqejnë shumë edhe turistat. Të huajt e pëlqejnë shumë, se u pëlqejnë, domethënë, është e panjohur për ta dhe është gatim tradicional që ne na pëlqen shumë, me të drejtën unë ne kemi gatuar me pak gjëra, me maksimumi 3 përbërës, 4 përbërës, por ama mbeten ca recete shumë të shishme, ja. Mënyra të ndryshme për gatitje. Kështu e kemi ja, gati, është përfunduar. Si sillim tutje drasa? Kjo është si thuaç, mund të zvendësoj purën që e shoqëroj me gatime të ndryshme. Pa. Mund të ketë një bërdollë për shembull ose një fileto. Është si një lloj pureje. Pa, thash me mish me lëngë, më thënë bajt me gatime të ndryshme shoqëruese, por edhe kështu siç është konsumoj dhe është mjaft e mirë dhe e shijshme. Kjo faktikisht është pak mallin e dikurshëm. E bëjnë edhe lug lug. Po, edhe servir edhe si hallvë apo jo, lug lug në një pjatë. Kjo thjesht e bëjnë thjesht për punën e si thua një dekor, do të thënë një bukurinë. Shumë i mirë ka dalë. Bajet e mirë vërtet në fakt. Shumë i shishëm. Ta marrë tu afër sepse nuk më ndihmo. Pra hodhëm vajin e lirit në fillim. Dhe me radhë për bërësit e tjerë duke shtuar pana, ujë, djath, 150 gram vaj ulliri. Fillim mirë vajin e ullirit me djathin, duke ka urdisur pak, duke shtuar pas pana dhe duke vazhduar me mielin e misrit. Ja, ku janë të servirura nga një luk të tillë, duke që se është pak e yndyrshme, dhe ne ju ta shijojmë, por në sasin që trupi jonë për balon. Po, është shumë e shishme, edhe unë them që edhe shumë e shëndetshme, faktikisht, se nuk kanë ndonjë gjë që i lëm kaq për momentin. Dhe të ja, tjetër, e lëm sepse na duhet që të fillojmë dhe me gatimin tjetër duhet të radhës. Të duhet përpitet në basë. E shmangim, faktikisht, jo, nuk do të më duhet niki përpitet. E shmangim e lëm këtu këto për momentin. Dhe në fund e nxjerim, pastaj tregojmë. Dhe një pjesë pa, me pak më shumë djathë, do shion të më tepër. Që mund tjetër shtjetër sipër, që mund të bësh të moderne? Në fund fare, niki, tani të moderuar këtu, me thënë drejtë mua, nga që më pëlqen energjiku edhe i shkon energjiku, do t'ishte diçka, do me thënë që t'kalonim. Akoma edhe me një piper të kuq, i shkon shumë edhe na e bën ndryshe, por që si faktikisht të tradicionalit është gjuna që të ndrosh thjesht, është ajo që është dhe një shoqërues do të thënë për këto gatimet e tjera. Atëherë përveç se kalojmë kësaj, tek pitet. Kalojmë tek pitet që këto janë shumë të mira dhe shumë të kënaqshme, jo vetëm për fëmijë, por për gjithë. Por për fëmijë do të ishte akoma edhe më mirë dhe do të ishte akoma më mirë që të marrin fëmijët në tryezën kur gatojmë, do ta shmangim dhe do t'i vendosim në fund. Po. Të marrin pjesë në këto lloj gatime se vërtet janë gatime shumë të mira dhe gatime që janë të kënaqshme edhe për fëmijët. Këto tani janë gjërat që un kam këtu për se si mund t'i servirim. Pite me marmalat dhe krem djathi. Menuja është shfaqur në ekran, ku ju prezantoj fillimisht me përbërësit. Ne duhet 500 gram miell, 4 kopra vezë, 2 lugjele liker, 2-3 lugjele vaj ulliri, pak kryp. Ndërsa pastaj këto pite mund t'i servirni me marmalat, me krem djathi, 2-3 lugjele mjalt, sheqer pluhur, duhet të vjetë nështë një krem tjetër që do të përgatitësh për ta servirë. Është krem, do me thëmë bashkohet marmalata me djathin bebe, djathi shkrir, nëse u gjënde nuk ka problem, mund ta shoqërojmë kështu, do të tregojmë në fund fare pasaj se si do të përfundojmë, akoma edhe me sheqer pudër në fund për ta serviru. Por unë, këto janë përbërësit, me thëmë shoqëruse, ato që do t'i servirim. Nërsa këtu, kam përbërësit me mielin që kam këtu, kjo është gati. Këto tani këtu, mieli, 4 kokra vezë, 500 gram miel, kemi një situar 2-3 lugë liker, një liker që mund të na ndodhet neve në shtëpi dhe 2-3 lugë vaj ulliri që do të hidhet për të përgatitur këtë brumin. Dhe nuk hedhim ujë thjesht me këto përbërës, me vajin, me likerin dhe me vezët. Nëse nuk ju gjendet liker, s'ka problem, mund të shtoni pakës një filxhan të kafes ujë në vend të likerit ose një vanile për të aromatizuar. Thjesht ideja e likerit është aromatizimi.
të si veproj, do ta lë për momenti thjesht i bashkojmë këto dhe i bëjmë një brum që është ky lloj brumi, unë do të filloj dhe e lëm mbrapa për të treguar se si do të bëhet, se dua që të filloj të bëj brumin, t'i bëjmë petullat gati, t'i servirim dhe dua të rikoj se si përpunohet brumi. Është shumë i thjesht, hedhim të gjitha masat bashkë që me vezët, që me po i hedh se sa të ashtu që ti kemi këtu. Fundoj në një vend kështu. Ashtu këto, ja kështu do të bëhet brumi, i përzihen të gjitha bashkë dhe një majë skrip. Pra ky është pjesa e brumit, një majë skrip e kam këtu niti. Në të gjitha ëmbëlsirat përdorim nga një majë skrip. Pra këto janë për punën e brumit. Ndërkohë, këtu në tryez, që nga i përgatitur brumi. Po, do ta heqim. Dhe pasi e kemi të gjitha ato masat, na bëhet një brum i tillë. Këtë brumin tani e lëm të qëndrojë, të pushojë. Ta shmangim këtu. Për të pak të rreth një orë do të ishte mirë që të dëndrojë të qëndrojë. Ndërkohë Niki do të vendosim edhe një tigan që të me vaj, me pak vaj. I vendosim. Na marri pak temperaturë. Jetë gati vaj, sepse do t'i hapësh dhe do t'i pjekësh. Po, po. Mundoni ta lëni për rreth një orë, sepse ka nevojë të pushoj, se sa më shumë të pushoj, aq më i mirë bëhet brumi. Dhe pastaj, pasi e hapni në tryez, do të merrni kupata të ndryshme, që një gotë, që mund të keni për shembull një formë të që bëjmë pilafin në shtëpi, ndonjë formë tjetër, pra në forma të ndryshme. Edhe nëse s'kan, me një gotë. Nuk ka problem, me një gotë, me një filxhan, me asgjë. Mund t'i bëni akoma edhe kështu të vogla, si nëse për shumë për ndonjë parti, dhe këto mund të vëni fëmijët që t'i bëjnë, që dhe ata të ndjejnë, domethënë që të përfshirë. Çka kanë bërë? Të përfshirë në. Është mirë që gjithmonë ju t'i detyroni fëmijët, po t'i merrni me kënaqësi. Domethënë t'u thoni, t'u shprehni dëshirën. Dhe ata nëse janë gati, po me detyrime të duam ne nuk vinë ata. Kështu që gjithmonë fëmijëve me dëshirë për të gjitha gjërat duhet ju a theni thoni dhe nëse janë gati mirë, nëse janë gati në këtë radhë mund të vinë në një radhë tjetër për t'u bërë. Vajzat janë më shumë pas. Ja, këto të bëjmë këto për shembull. Këto direkt në tigan do të. Në tigan, po në tigan. Se super mirë. Ndërko kjo brumi këtu duhet të razuar tani me... A i duhet të razoj, ashtu dhe pasa do të zë me dorë. Pa. Pra ja kemi dhe vezët, yje, dhe likerin. Vezët do t'i frinë, do i bëjmë petulla, do me thënë janë si një loj petull, si pite, nga që mund t'i bëni edhe në forma më të mdhaja, por kur keni kështu që doni të bëni diçka për fëmijë, mund t'i bëni kështu në këtë mënyrë. Të shojmë edhe për pjesën e vajit Niki, se s'duat marrë shumë temperaturë. Jo, e kam hequr me një anë, duhet ta shohim që mos na digjen. Ato duhet të qëndrojnë të buta, dhe janë dhe të vogla dhe duhet të kemi kujdes me temperaturën. Po. Bëjmë një herë një tigan. E bashkojmë prapë miellin dhe e hapim prapë. Dhe festive më tepër, kur kemi për shumë ndonjë. Po, kur duam që të sebeb. Bëjmë një sebeb dhe duhet të nxjerrim një pjatancë me petulla ndryshe nga ato të zakonshmet. Dhe thjerzat janë duke na zier mirë. Mund ta fikim tani sobën. Do bëjmë këto një herë. A është bërë gati vaji? Po, vajin e kemi gati. I hedhim direkt për tani. Për të parë një. Si bëhet, domethënë, në momentin që e prishëm, fillojmë dhe hapim prapë dhe hapim përsëri, po. Të njëjtën veprim bëjmë për gjitha. Neve e lëm pak për momentin, sepse duhet të fillojmë që të bëjmë këto dhe duhet që e rëndësishme është pasaj që për t'i serviru, për t'reguar edhe servirje. Ne i lëm këtu, vazhdojmë i bëjmë mbrapa të tjera, sepse duhet të bëjë dhe brumi gati. Po, misil ato që mështë më dhe të mënyra se si. Se po e mbaj këshu në ajer. Po, fillojmë e këto. Është fix vaj, besoj nuk duhet po, po. Më. Jo, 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 nuk duhet më nxit, madje është. Marrin në direkt. Është i nxit. Dhe meqense është i nxit, e shmangim, nuk e lëm në temperaturë sepse kur e lëm në temperaturë ato digjen dhe nuk piqen. Po. Kështu që është e rëndësishme. Ndërkohë, ti vendos dhe vetë kat. Po. Të ulim dhe pak temperaturën. Le të skuqen pitet tona.
Ndërkohë, do servirim pak thjerëza, si e kemi? Po. Si është Terezia thjerëzave, duhet t'jem bërë gati, besoj. Do t'ju përgatisim edhe servirjen, besoj, piteve, ose petullave, me marmalat, me krem gati. Do t'i bashkojmë të dyja në një, apo? Do t'i bashkojmë të tregoj se si mund t'i servirim. Më përpara tregojmë dhe me thënë se si. Duhet të marrë një pirun, ose me dhe... Tu e kemi është marrë, ndërko këto është... Janë përbërësit e servirjes, kemi marmalat, kemi djath bebe dhe pekmes. Pekmes rushi, që vjen pikërisht nga shtypja e rushit për musht për orë të tëra. Një longitrash është këtë pekmezi i pa fermentuar. Aroma e ti nuk është vetëm me ëmbël, por më shumë komplekse. Me një nuancë të lehtë, pak të idhur, përdoret në për ëmbëlsira të ndryshme. Si një topping i ëmbël për disa ushqime, në për salata, po qoftë edhe në kos, në akullore, në çaj, në petulla, si që kemi ne sot. Dhe një luk çaj me pekmes ju bën mrekulli kur jeni të ftohur apo ju dhembin grykët. Ky është pekmezi. E gjeni në çdo dyqan në Ranzi. Ne do t'i shoqërojmë me pak pekmezë, meqense po. Bëhen shumë të mira. Pekmezi zvendëson edhe mjaltin, faktikisht është diçka jo zvëndëson, të me thënë është diçka shumë e shishme. Shëqëruse. Si punë e mjaltit, por jo vetëm se mund të konsumojnë pekmezin shumë e këto petua që ne pregatitëm sot, por me një letër një këtë kutim se... Dhe me krem djathi dhe me marmalatën, duhet i bashkojmë të dyja, të bëjmë një si salcë? I bëhet një si salcë, ose dhe mund t'i bëjmë edhe kështu, por mund t'i bëjmë një bashkim dhe t'i kemi si një loj salcë, por t'i shoqëruar. Pra edhe njerë përbërësit, miel, vez, liker, vaj ulliri dhe krip. Ne kemi përfunduar, servirim shpet e shpes, jemi në momentet në fund fare të hapsirës ton të gatimit. Do të servirim edhe makaronat me thjerëza. Ja të afrim këtu. Ndërkohë një djathë bebe. Mund të hapim një në të tregojmë pakë. Për zonja që qëndrojnë brënda i qëndrojnë komplet një brumi gjurë. Shumë e shishme. Një lugë të vogël. Niki të doja që të hedhim pak marmalat. Tani kjo varet në shije të ndryshme. Pra tham edhe me marmalat. Nuk e teprojmë në kështu. Vendosim edhe një këtu. E shoh shumë mirë mëngjesin me këtë servirje, me këtë gatima. Ishtë ndeqëm faktikisht, sepse kemi. Ka një shije tjetër, nuk janë si pjetët e të zakonshme. Si duke ta i likeri, ju ka dhe një aromë tjetër. Likeri, tani, përveç se këtyre, ara, mjaltë, qëfar mund të duan, do me thënë dhe qëfar mund të ndodhe të ambiset në shpi. Me qëllim edhe fjerëza, se dhe ngellim i pa i servirë. Ma tje, nëse edhe kështu si që janë, thjesht, pa o i shëqyruar me asin gjë tjetër, janë mjaftë të mira, por sigurisht që kur shtojmë diqka tjetër, na i bën edhe më të shishme, edhe më të plota. Nja, këto për shumë të të vinë të rjezë në mëngjes. Ndjenë kënajsi. Pa. Më në fund në u hapë pekmezi, në ndimuan qunat. Sepse nuk për hapja dot. Nëse u hapë pekmezi, Niki, do të jetim pak sipër. Më mirë të jetim pekmez atërë, se kemi hedhur marmalat, kështu që e pastrojmë edhe i jetim pekmez. Pa, kja bëjnë një këshu një... Ta bëjmë me pekmez më mirë, se me marmalat. Okej, në regu, s'ka problem. Nuk jam shumë... S'ka problem, s'ka shumë... Te dekoret, nuk e qaj pjatën për dekor. Shumë mirë, nuk është... Pak servirje të thjerëzave, sepse jemi në sekondat e fundit. Atere, përpunën... Jo, më duhet të mbyllë. E thjerëzë. Ju falenderojmë për vëmëndjen, kjo ishte hapsira jo negativë. Duhet të shojmë pak sekonda servirje, ne zjatëm shumë, Katerina, kështu që nuk nga pret njeri më, është jemi në limitet e kohës. E përfunduan, që ta tregojmë të përfunduan, jepton të thuash, që do të mbyllim, që të përshpejtohet çështja. Hapsira jo negativë, sigurisht do tjetë edhe në Balkanweb.com me fotot për kace, të recetave të sotë. Do e të thoshja për thjerëzat, edhe qep,
të njoma, do t'i servirim sepse si është kjo që i jep atë shijen përfundimtare dhe përveç se qeve të njoma, ajo që do t'i shijoj akoma dhe më shumë do të jetë edhe ky vaj i ullirit në fund fare. Në fund fare. Edhe piper të zi patjetër. Ja ku janë receta tona në tryezë, besoj se edhe ju do ta keni kështu tryezën të mbushur plot me gatime të shëndetshme të shpejta. Kalofshi bukur ditën e sotme, do të jemi pas pak bashkë në pjesën e tretë.